Mirë mëngjes, Mastropoli. Kanë kaluar vetëm 5 minuta nga ora 6 të mëngjesit këtu në qytetin e madh të Gogoleve. Temperatura vërtetëllosit përqyeshëm rreth 20 gradë dhe gjë që është lëmbëshkë. Qyrë për ju zvaranikët. E duket një ditë e përshtatshme me ndan 7 me tak put gjumi deri i von. Ose më saktë, të derdhësh djersin ai thej të zgjosh nga gjumi të dhjamshin këtu. Zgjoh sali. Nuk më kujtohet në porosita për trombona, ma. Pak fjalë e shumë punë. Çollac. Të ndosim muzikë. Je përbindesh apo jo? Hapa ta, hapa ta, hapa ta, hapa ta. Fies ju. Në rregull. Hapa ta, hapa ta, hapa ta. Fia vëtë! Binyam, krevat me rëri! Hyha! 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 Kujto pëse hova! Atër sali ki kujtes, që gati në dyqe! Hop! Okej! Kujtes mos prekin! Kujtes mos prekin! Modan do të qitë të din, prika në krevat të min! Shkulli gurzat! Shkulli gurzat! Për binqat e vërdet nuk të ngurzat! Qitë dhe të majt! E ku është në majta? Ma jetë dhe ishë dhe i zetën! Po që farë mregulijet! Dhe nuk jam djersit? Jam mërti! Shiko, po jam reklam në re! E ardhmja është e shkëlqyer tek Perbindeshat Shpk. Jemi qenë të jetën tënde, japim energji makinës tënde, ngrohim shtëpinë tënde, ndriçojmë qytetin tënd. Unë jam Perbindeshat Shpk. Shiko, doli beti! I caktojmë çdo fëmijë Perbindeshin e tij ideal për të prodhuar ulërima të cilësisë të parë, të cilën e shndërrojmë në energji të pastër e të sigurt. Sa herë që ndez diçka, Perbindeshat Shpk është aty, me ty. Unë jam Perbindeshat Shpk. E njohim sfidën. Periudha e pafajësisë është gjithnjë e më e shkurtër, ndaj është gjithnjë e më e vështirë si trembësh fëmijë. Sigurisht Perbindeshat Shpk, koj drejt ardhmes me të rusit më të mirë. Me rafinerit më të mira, me teknologjit më të reja energjitike. Ja, tani dalun. Po punojmë për një të ardhme më të ndryshuar, sot. Jemi Perbindeshat Shpk. Jemi Perbindeshat Shpk. Perbindeshat Shpk. Ne të frikojmë, por nuk e teprojmë. Nuk më besohet. Oh my. Dola në televizor. Më pes ali, një talent i lindur. Alo? E di. A nuk isha i madh? E pa otër familje? Është mami jetë. He he, që të them? Telekamera më dhurën.